A do të pajtohet Noize me unikatilin, reper je përgjigjen që së prisnim. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Reperi Noize duket se ka gjetur më në fund qetësi në karrierën e tij dhe është në një pozicion mjaft komod, ku duket se ka vënë gjithçka për vi dhe tashmë thjesht po shijon frytet e punës. Një nga ngjarjet më të komentuara rreth tij kohët e fundit ka qenë pajtimi me stresin, rivalin e tij kryesor në industri pas Papa Stars. I ftuar në emisionin Një kafe me Labin, Noize u pyet nëse do të bëjë një tjetër pajtim, kësaj herë me Unikatil. Je pajtuar me stresin, a do të ketë ndonjë pajtim me Unikatilin? E pyeti gazetari. Noize u përgjigj: Unë realisht nuk kam pasur asnjë lloj problemi. Njerëzit që kanë zit këto kanë qenë fansa, por as ai nuk ka probleme me mua, e as unë me ato. Nuk kemi pas asnjë lloj probleme me Sadiun, zero. E por reperi thotë që nuk kanë probleme, ama nuk e ka ftuar Unikatilin në koncertin e tij Alpha Show që pritet të jetë më i madhi i rrymës rap hip hop në Shqipëri. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.